Nderuar miq, përshëndetje. Takohemi së bashku në emisionin në Fokus. Sot do të flasim për intelektualin, i cili ndodhet në ditë e sotme mes idealit dhe interesit. Duhet quhet epoka e interesit, epoka në cilën ne jetojmë në ditë e sotme, nuk është se s'ka pas tilla më përpara, mirë po ne na intereson të kuptojmë rolin e intelektualit në kohën që ne jetojmë. Rolin e intelektualit në shoqërinë e cilën na rrethon. Pra, cili është intelektuali, cili është roli i tij, çfarë duhet të bëj ai? Në fakt, a kemi intelektual të një kalibri të lartë në vendin tonë? Për të folur mbi këtë çështje, un kam të ftuar në studio profesorin Erjon Kristo. Mirë se erdhe në studio, profesor. Kënaqësi që jam me juve edhe me një teleshikues shumë të veçantë. Që gjithmonë kam dashur ta arrij, por gjithmonë kam nguruar që është teleshikuesi në Kosovë. Më thonë edhe shpesh se kam plot miq në Kosovë, thotë kur do vish, kur do bësh, si do komunikosh me ne, po ja që siç është ajo është pra rrugët e Zotit janë pafundme. Kështu që vjen rasti që edhe të komunikojmë edhe me shqiptarët e Kosovës. Unë ndoshta ta filloja me diçka të thjeshtë. Sepse në vendin tonë ka shumë koncepte rreth ati që quhet intelektual. Dhe do të kuptojmë kush mund të quhet intelektual, do të thënë cili meriton të quhet intelektual. Pyetje e bukur është kjo. Do ta nis me politikën. Shpeshherë politika bën kështu takim, thot i deputetit filan me gratë intelektuale të Bulqizës ose me intelektualët e Skraparit, edhe shpeshherë janë ca njerëz aty, janë po të njëjtët, tha, sikur duan të flasin për intelektualët, sikur është takim elektoral, sikur është takim politik, po ata. Çështja është kështu, intelektual nuk është një person që ka mbaruar shkollën e mesme apo shkollën e lartë. Natyrisht, intelektual mund të jetë dikush edhe që s'e ka mbaruar shkollën e mesme apo të lartë. Çështja është intelektual është një njerëz i cili ka përkushtuar jetën e vet intelektit. Dhe mbi të gjitha arron përmes intelektit vet. Natyrisht, këtu nuk do të ngatrojmë agjencitë e inteligjencës, se edhe ato përmes inteligjencës rrojnë, por intelektualit do ta shpjegoj në disa dimensione, sepse sapo e nisëm, si thua, atë drekën e bukur të komunikimit ton, dhe dorim gjatë që do komunikojmë, kështu që mos t'i mbarojmë më njëherë. Po. E parë punës një herë është një intelektuali, është një njerëz i cili është përkushtuar dijes, le të marrim vetëm këtë aspekt. Pra, intelekti ka lindur për të kuptuar. Kemi një botë, dikush thotë e bëri Zoti, dikush thotë e bëri natyra, dikush thotë u bë vetë. Në përgjithësi, kuptohet që ka një shkallë të lartë perfeksioni. Pra nuk mund të mendohet që bota, kushdo që e ka bërë në mënyrë perfekte. Dhe për të kuptuar të perfekcion të botës, të bukuri, këtë përsosmëri, njeriu ka nevojë për intelektin. Dhe arsyeja e njeriu, që është brenda njeriu, përpiqet që ta çojë drejt pyetjes së madhe, nga cila lind gjithë dia, pyetja pse. Pse është kjo gjë? Pra, intelektuali është një njeri që bën pyetjen përse. Natyrisht, pyetjen përse e bën dhe fëmia, por... Dhe ka të drejtë që e bën fëmia. Po, dhe ka të drejtë që e bën, sepse fëmia është duke eksploruar intelektin e vetë. Pra, e nisë lojën e jetës duke kuptuar me mendjen e vetë. Kështu edhe intelektuali bluan. Pra, është një qenie që bluan me mendje. Pra, e vret mendjen. Ky është një intelektual, do themi edhe shumë pasaj gjëra tjera, sepse nuk mjafton vetëm kjo. Po, një intelektual sigurisht reagon në shoqërinë e tij. Dhe cili është roli i intelektualit në shoqërinë? Tani, në shoqërinë e sotme flasim. Ta marrim intelektualin dhe ta vëmë në shoqëri. Po. Kemi dy tipe intelektualesh. Intelektual që flasin me heshtjen e tyre, intelektual që flasin me zërin e tyre. Ka figura të mëdha në dimensione të ndryshme të intelektit që mund të jenë poet për shembull, mund të jenë shkrimtar, mund të jenë artist. Shpeshherë këta flasin përmes veprës. Pra, i përkushtojnë veprës së tyre, që ka pa diskutim nevojë për intelektin. Ka intelektual të tjerë, të cilët përveç veprës përpiqen të dalin shoqërisë përpara në ballë dhe për t'i dhënë një orientim
për t'i dhënë shoqërisë një drejtim. Natyrisht që dikush mund thotë që ore, pse mendon ti që shoqëria ka nevojë për këtë drejtim që ti thua? Ky është një diskutim shumë i gjatë. Intelektuali në përgjithësi është ai njeri i cili përkushtohet një sistemi vlerash. Dhe sot për sot në shoqërinë shqiptare të paktën flas, po edhe në Kosovë nga mëre që ka një problem shumë të madh me vlerat. Nuk ka një hierarki vlerash në kuptimin jo se unë kam qef për shkakun që dikush të jetë mbreti, dikush princi, dikush shërbëtori. Por ka është dikush që shkëlqen më shumë se tjerët, është dikush që jep shpirt më shumë se tjerët, jep zëmër më shumë se tjerët, kontribuon për shoqërinë. Intelektuali është ai njeri i cili jo vetëm vë gishtin në plagë, sepse ka intelektual që e vën gishtin në plagë. Mirë po, mund të rrezikojnë që ta infektojnë plagën më keq se ç'është infektuar. Intelektuali në përgjithësi është ai njeri i cili ofron shoqërisë këndvështrimin e tij, qasjen e tij dhe mënyrën se si zgjidhen problemet që ai shikon. Pra, kemi thënë 2-3 dimensione të intelektualit. Dimensioni i parë është dimensioni i dijes. Pra, intelektuali është njeri që i përkushtohet dijes. Kjo është kryesore. Dimensioni i dytë është intelektuali është njeri që i përkushtohet shoqërisë. Ka intelektual shumë të mëdhenj, të cilët mund të mos kenë thënë asgjë, për shembull, ta zënë për protestën e banorëve të Astirit. Kjo nuk i bën më pak intelektual, as më shumë intelektual. Ka njerëz, për shembull, Fatos Arapi, për shumë dekada nuk tha asnjë gjë në shoqërinë tonë, nuk foli. U zhgënjye, u troq, u mbyll në guackën e tij. Por nuk mund të themi që Fatos Arapi nuk ka folur përmes poezisë së tij. Ne, si njerëz të verbëruar nga mondaniteti, nga luksi, nga rrëmuja dhe katastrofa jetës sonë përditshme, nuk kemi dashur të qasemi ose ta dëgjojmë po. Qetësisë së vargjeve të tij, të cilat flasin në mënyrë flagrante, vargje të shkruara këtu 25 vjet më parë, të cilat tingëllojnë në sa aktuale dhe sot. Kur flasim për libra duket sikur pra nuk mund t'ja përjashtojmë Fatos Arapit një dimension intelektual. Po flasim për libra, ndërkohë që kemi të dhënat e fundit që shumica e shqiptarëve nuk lexojnë, domethënë nuk lexojnë libra. Nuk është faji Fatos Arapit për këtë. Jo, s'është faji Fatos Arapit, po them nëse, në shoqëria jonë është nëse do më lejosh do bëj një sot nuk lexon. Do bëj kërkon një vetëm reagime me anë të televizionit, siç mund të themi. Kjo është dhe shohim sot shumë personazhe të cilat marrin rolin e intelektualit në studio televizive. Po, kjo është vërtet. Dhe dalin jashtë mase për të reaguar mbi gjithçka dhe janë po të njëjtë në çdo studio televizive. Një analist që janë të gjithë dishëm, domethënë për çdo çështje. Shumë saktë kjo. Çështja është e parë punës nuk ka fajin Fatos Arapi që ti s'do të lexosh. E dyta punës nuk ka fajin as njeriu që nuk do të lexoj, sepse sistemi ku jeton nuk ka nevojë për leximin e tij. Domethënë kemi një shprehje, sa të mendohet i mençuri, budallai ka mbaruar punë. Po. Dhe këtu budallain të kanë marrë në dorë gjithë situatën. Pra janë ata që komandojnë çdo fije të kësaj shoqërie. Duke zhbër dijen, si zhbet dija? Dija zhbëhet për shembull kur kemi dy kandidat për një post. Një njeri që ka studiuar, ta zëm jashtë, ta brenda, që ka një rekord akademik, kurse një njeri që ka një rekord në lëpirje, në politik, ose në skuthlëk, ose në spionlëk. Vendin e fiton ky i dyti. Në këtë moment zhbëhet dija, pra zhvlerësohet. Bete pa vlefshme. Qysh në momentin që kandidojnë përballë njëri tjetrit, zhvlerësohet. Domethënë, sepse dikush nuk do që dia të vinë në pushtet. Pra dikush do që në pushtet jetë budallëku. Pse? Se budallëku komandohet më kollaj se sa dia. Njeriu i dijes ka parametra. Do flasim edhe për një parametër të madh të njeriu të dijes dhe të intelektualit, që është moraliteti. Nuk po flasim për moral seksual, po flasim për moral publik. Pra morali që ka të bëjë me pranimin e disa parimeve shtetformuese, konformuese, të cilat e lartësojnë njeriu dhe nuk e poshtrojnë. Po çfarë ndodh sot? Sot mjafton ta vësh gishtin këtu ose këtu ose këtu dhe papritmas zhdurohesh në intelektual. Natyrisht gishtin mund ta vësh ku të duash, mund ta futesh edhe në und. Mund ta futesh edhe kudo tjetër. Kjo nuk të bën intelektual. As pozicioni që ke zënë nuk të bën intelektual, se intelektual me zor nuk bëhesh dot. Dhe siç thot Schopenhauri, tempull i lavdis, thot, është mbushur plot me njerëz të gjallë, të cilët, sapo të vdesin, do t'i ndjekin me shqelma nga tempulli i lavdis. Tempulli i lavdis nuk e pranon vulgun, do të thonë ti futesh, por do dalësh. Pra, po. Shumë intelektual, nga këta që përmendej, që vetë quhen intelektual, edhe që kanë krijuar edhe një problem më të madh
kanë krijuar atë velesitjen e qytetarit, si thua se kur ha shumë hurma për shembull, edhe njeriu velet ose kur ha shumë rrush, edhe njeriu nuk arrin dot të hajë më tepër. Kanë krijuar atë ndjesinë e mingopjes dhe qytetari ç'a bën? Thot, duke qenë se e sheh të njëjtën fytyrë me qindra erë që flet për çdo gjë të ekzistencës së kësaj bote, pra për çdo gjë. Për çdo çështje. Dhe të tërë din se ç'a do thot pa e thënë. Pra, janë të ndarë dhe në kampë. Edhe njeriu më i thjeshtë arrit ta parashikojë se ç'a do thot njeriu më i mençur. Atëherë në rast se njeriu më i mençur bëhet kaq i kuptueshëm nga njeriu thjesht, sa s'ka nevojë të flasë sa ai e kupton, kjo tregon që ka humbur një shkallë e madhe intelekti. Dhe ky njeriu tani që ka nevojë të shikojë dikë që është lart, sepse kështu, do të thonë edhe po të shikosh edhe sytë e njeriu janë vendosur lart. Po pse nuk janë vendosur sytë në këmbë? Zoti më të madh në vet mund të kishte vënë në këmbë sytë. Madje kudo që ti kishte vënë do kishin një funksion, po i ka vënë pikërisht në ballë, pra në krye, lart në majë për që njeriu të shoh edhe poshtë, por më së shumti të shoh lart. Pra intelektuali është ai njeri i cili nuk shikon vetëm veten e vet, shikon shumë përtej vetes vet, madje shikon shumë larg edhe në kohë. Pra ky është një dimension tjetër i intelektualit. Kurse intelektuali i sajuar me pomp, sapo t'ja heqësh pompën, do të shfryhet si tollumbacja. Dhe shumë të tillë janë shfryrë në shoqërinë tonë, shumë të rinj po krijohen, sepse këtu intelektuali bëhet me telekomandë. Pra, po, e kuptoj, domethënë janë ka një skript, gjitha, po. Domethënë i shkruan si një programim kompjuterik, i bën një skript dhe ai është dhe është domethënë shumë interesante. Intelektuali duhet të synoj drejt originalitetit. Dhe pikërisht originaliteti intelektualit jep dimensionin më të lartë. Në rast se intelektuali synon sqetullën e këndshme në aromë të politikanit, atëherë intelektuali humbet dimensionin e tij. Do të thëra diçka këtu sepse është shumë e rëndësishme. Nëse do të kemi një intelektual i cili flet në vendin tonë, më klasim në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, ndoshta publiku jo nuk është mësuar ta shofi intelektualin në versionin e tij original. Më tepër i pëlqej një show mediatik i disa njerëz, disa personave me rolin intelektuali që zihen me njëri tjetrin, debatojnë, bërtasin me njëri tjetrin, sesa fjala e një intelektuali i cili mundet të flasi shumë qetë ose mundet të mos hyjë në këtë vorbullën ku gjithë analistët fillojnë zihen, bërtasin me njëri tjetrin, të ndarë në kampe. Por ama thot diçka me vlerë dhe duke sikur këtë diçka me vlerë nuk i kushton rëndësi njerëj. Pse njerëzit janë mësuar domethënë gjithmonë te kjo te debatet të cilat janë të nxehta, debatet që godasin, debatet që nuk kanë asnjë lloj përfundimi në fund. E thash, ka një telekomandim. Ky telekomandimi mund të jetë i mirë apo i keq. Lufta për audiencë ka bërë që të zbythen intelektualet nga studio televizive. Për shumë, sa ere kemi parë Bojkon Zeqe në për studio televizive? Po marë një, nuk po marë shumë. Debati më i madhi intelektual sot në Shqipëri është debati midis ujku të cërikut dhe ujku të fjerit. Po. Natyrisht ti mund mos i njohësh fare këto personazhe, po 480.000 shikime kishin në YouTube. Që do thotë? Për çfarë? Që do thotë gjysmë milioni shqiptar kanë argjuar minuta të tëra nga jeta e tyre duke ngrënë atë pëgërje që ofron media. Intelektuali është ushqim bio. Dhe ushqimi bio shpesher nuk e gjen dot aty te tregu. Duhet të ngjitesh çik në mal, a të shkosh në një prapa malit, a të shkosh diku pak më larg që të gjesh ushqim të mirë bio. Gjithë ky debat fals i rrem, i sajuar për problemet tona, bën që njerëzit realisht të mos merren me problemet, pra triqen. Dhe thonë, më mirë të shikoj një telenovel turke, apo indiane, apo meksikane, apo amerikane, se sa të ri të dëgjoj këto që të mërzisin kokën. Madje ka plot njerëz që as nuk shikojnë fare televizor. Deri në këtë pikë kemi arritur. Një njeri që nuk shikon televizor, nuk informohet. Një njeri që nuk informohet, nuk kupton që ndodhë në vëndin e vetë. Sepse nuk mjafton intelekti, duhet dhe informacion. Pra, një nga tiparet e intelektualit është
njëri që thith shumë informacion, thith shumë dije, pra kupton jo vetëm gjërat e përjetshme, pra gjërat e mëdha, jo vetëm nga muzika klasike, nga piktura, nga letërsia klasike, apo nga problemet e mëdha të njerëzimit, nga problemet metafizike, por di edhe ngjarjet që ndodhin për ditë. Pra intelektuali është ai njeri që mban sy të hapur, edhe në largësi, edhe në afërsi. Unë jam i, do me thënë, si tuash, më shqetson maksimalisht fakti që njerëzit, duke qenë që janë tërhequr nga marrëdhënia me dijen vetë, pra nuk marrin dije vetë, janë tërhequr dhe nga marrëdhënia me intelektin, sepse me një fjalë thonë që në Shqipëri s'ka intelektual. Do me thënë, kaq. Duke qenë se atë shohim, pra. Kjo është, kaq është diskursi. Do me thënë, në qofë se njeri u i thjeshtë, thotë, që në Shqipëri nuk ka elita mendore, nuk ka mentar, pra njerëz të cilët kanë mend dhe ja vlen të ndiqen, atëherë fiket fare. Pra, ju bje vlerë atyre. Që ta shpjegoj me një paraboli, se e nisa po nuk e bitisa. Me një parabol, si ato të ungjillit. E zëm se një person i dhëm dhëmballa. Në momenti që ky i dhëm dhëmballa, ky i fut një dopjoraki. Edhe me i den që ase do qetësohet. Në këtë moment, ky njeriu nuk ka nevojë për doktorin, s'ka nevojë për dentistin. Është në rregull, thotë se ase do qetësohet vetë, thotë. Në këtë gjendje është shoqëria shqiptare. Pra shoqëria shqiptare ka arritur në atë pikë që i futi dopjoraki dhe nuk kujdeset të kërkoj intelektualit. Pra atë njeriu që të shëron. Dhe intelektuali, doktori, dentisti, do ta kishte shëruar. Po gjëja e parë që duhet të bëj ky person është o lele dhëmbi. Pra ky duhet të bërtasë, thotë më dhëm dhëmbi. Si thua, ka njerëz sot që flasim kolegë të mit, miq të dashur, të cilët nuk të lejojnë të shash popullin. Natyrisht është gjëja më e thjeshtë në botë të shash popullin. Edhe këtu kanë të drejtë. Por askush nuk mund të mohoj faktin që në një shoqëri populli, njerëzit e thjeshtë, kushdo që na shikon, ka përgjegjësitë e tij. Se ka, e para punës ka përgjegjësi ligjore një herë. Dhe ligji të dënon edhe kur ti se gjen ligjin. Për shembull, po nuk e di a unë që duhet bërë kjo gjë. Mirë, se di, gjë që do ta marrësh po njësoj. Po, është normal. Domethënë, pra, mosdia është një lloj faji. Kur ti nuk e di një gjë, është ndëshkim. Është një lloj, po të çon në ndëshkim. Natyrisht unë mua nuk më pëlqen ndëshkimi, domethënë. Në një pikpamje, por ndëshkimi që të çon në një rezultat më të mirë më pëlqen. E nuk është shumë qef me të ndëshkosh. Jo, e nuk, kjo e ndëshkon veten ai që nuk di. Nuk kam parë një rezultat madh. Po, është ky është vend ndëshkim, domethënë ky është një si thua të largohesh nga sofra e dijes, domethënë të hysh tek ajo që fanoni thotë. Kjo është i bësh pa drejtësi vetes. Është errësira, pra ty është në një zonë të errët ku mungon drita e dijes. Besoj na dritat më të bukura se kemi edhe dritën e fesë, kemi edhe dritën e artit, pra kemi disa lloj dritash që për fat i kemi në shoqërinë tonë. Dija është kryesore. Dhe ky individi ka detyrimet e tij. Pra të gjithë kanë detyrimet e tyre. Po ky detyrim fiket. Dhe kur ti nuk ke nevojë, për shembull, ndonjëherë kur dal me një djalë të ri edhe këto e kanë edhe me qef që të ndryshojnë shoqërinë, unë si më i vjetër i them, shikoj, them, unë dakor, unë e pranoj që ti shumë mirë nuk do të pengoj, po si më i rraur me gjërat që jam, hajde bëjmë shëtitje, i them. Unë edhe dal shëtitje me të. E them unë, tani ti po juve doni të jeni një generator, i them, unë, se ka plot njerëz që nisen kështu. Po, pra do si puni hidrocentrali me i fjalë, i them unë, që ti do të prodhosh dritë. Po, thot, po, kështu është vërtet. Ato ideja është tani që ti duhet të ndriçosh këtë personin që po kalon këtu. Edhe kalon në një plak, në një njerëz, kështu që s'e ka mendjen fare se ç'ndodh në botë. Është kompletisht kaputur, domethënë. Ka hallin ç'a do ai, ç'a do pi, domethënë, nuk ka hall tjetër. Kjo është bër rutinë, ç'a do as ç'a pish. Këtu ka arrit shoqëria. Po deri këtu, imagjino, vetëm foto në Facebook, hëngrën mishë edhe nxjerrin foto, domethënë, deri në këtë pikë kemi arritur. Që shikoni që o popull shikoni që leqë për shkakun muslimanët kanë të ndaluar një herë që të hash në rruga të tregosh që pase. Mund të jetë njëri që duke qenë me agjerima. Do të shkaca parametra njerëzor që se respektojnë nuk i bëjnë kujt keq. Po edhe ai ishte në lirinë e vet që të postoj makaronat që është duke ngrën, nuk mund t'i biem në qafë, po mund t'i themi që shko, më mirë do ishte të mos e bëje. Po e bëre tani nuk do të vrasë njëri për këtë. Pra e lam tek personi që ti duhet ta ndriçosh. I them ti prodhon energji,
e çon tek ai, problemi është që ati është djegur filamenti lampës. Nuk dritçohet. Ai s'ka nevojë për ty. Pra, kemi dy qasje. Një, qasja e njerëzve të tjerë që nuk ka intelektual, që është një qasje e gabuar, sepse në Shqipëri ka intelektual. Ka intelektual. E dyta është qasja që popullin nuk duhet ta shajmë. Ne nuk shajmë popullin, ne e nxisim. Pra, e tërheqim. Kur iluministët nisën procesin e madh të iluminimit në Francë, populli francez ishte i zhytur në ignorancë. E thonë ata vetë, nuk është se shpika ime. Pra, ne duhet të bëjmë gjestin e madh që jo vetëm të ndriçojmë veten, por të ndriçojmë dhe të tjerët. Pra, kjo është një dimension tjetër i intelektualit. Detyra parsore e cilit është të ndriçoj veten, të kuptoj sa më shumë nga jeta dhe bota, dhe këtë ta përcjelli tek të tjerët. Pra, këtë dije. Marim shëmullin tim, e di që shpesher njerëzit janë shumë të kolajt në këtë belulin, dhe thënë, se e përdori një si këshu, dhe me dhe kur një njeri flet për vete, ja filloj belulin. Dhe me, jo, dhe me thënë, si, kjo është të shpike, të tregosh eksperiencën, po, që këtë. Është një çështje vizioni, dhe me thënë, fundit, në këtë moment jam unë duke folur. Ka pasur raste që kanë folur njerëz të tjerë dhe kanë qenë këtu, edhe unë i kam dëgjuar. Tani është momenti im. Dhe dikush thotë që ore, ky vetëm flet. Po më fal, tani për të folur kemi ardhur këtu. Për arsyeim, po. Kur kemi qenë puna për veprim, kemi qenë dhe në veprim. Pra, nuk është se kemi na ka munguar veprimi. Te do flet, ky është një dimension tjetër i intelektualit, që do ta shpjegoj pak më pas. Unë kam studiuar në Itali për filozofi dhe kam kur vajta u njoha me shumë autor të mëdhenj, me shumë dietar dhe gjë e parë që bëra kur erdha fillova ti përktheja. Pra, fillova ti përktheja që në mënyrë që të më kuptonin mua, njerëzit duhet të ngjistin disa shkallë. Po. Sepse është shumë kollaj që të duket tjetri, ama se ja fut kot. Më thonë, mirë, dakord. Më thonë, do isha i lumtur t'ja fusja kot. Problemi është që edhe po ja futa kot, edhe po ja futa plot, problemet ngelen po aty ku janë. Çështja është po sikur të kem të drejtë në këtë që them. Atëherë, u përpoqja që ato 3 gram gjëra që dija, 3 gram, tua çoja dhe të tjerëve. Pra fillova të përktheja dhe kam përkthyer me 10 libra. Kam redaktuar me 10 libra, që është kohë jete, që ikën nga koha e birrave, e ndeshjeve, e bredhjeve, e sorollatjeve, siç bëjnë gjithë rrobat e tjerë. Pra të gjithë të tjerët kanë luksin të bëjnë atë që kanë dëshirë. Intelektuali nuk e ka këtë luks. Pse? Sepse do ulet në një karige që nuk është kaq e mirë sa kjo që është këtu. Po. E duri me orë të tëra aty, do të fillojnë të ftohen këmbët. Do fillojnë të ftohen këmbët. Fillon shtylla kurrizore. Të them. Dhe jo lëviz, dhe mua më ka lëvizur edhe një këtu një në ato ruaza. Ruazat. E të tjerë thonë që po ky tani erdhi për të folur për ruazat e veta. Jo. Nuk po flas për ruazat e mia. Jo, po tregon intelektualin, domethënë. Për mundimin intelektual. Dhe mundimi intelektual është një gjë e tillë që një njeri kushdo, çfarëdo, i cili nuk ka asnjë lloj profesioni në jetë, për 10 sekonda të zhbën me mira e mira orë pune. E thot, në Shqipëri thot përkthimet janë kotot. Kaq. Kaq është marrëdhënia me intelektin. Domethënë, në fakt mbaroj marrëdhënia me intelektin. Domethënë si thua, në matematikë kjo quhet të shumëzosh me zero. Duhet të ndaloj pak të kjo sepse ju e shpjeguat shumë bukur se çfarë është intelektuali. Dhe akoma s'ka mbaruar, kemi ca po, ka shumë dimensione se është. Gjithsej kohë po e shpjegoni domethënë. Dhe mua më bën përshtypje diçka. Okej, ka personazhe publik njohur si ju domethënë që dalin dhe protestojnë, ngrenë zërin. Nuk bëjnë pakt. Dhe mua më intereson ti njofta persona. Ama nuk mund të mohojmë që shoqëria jonë prodhon intelektual të heshtur dhe pasiv në shumicën e rasteve. Kemi intelektual sot cilët nuk flasin. A mos është kjo një çështje interesi? Po, pyetje e bukur. Një tjetër dimension i madh i intelektualit është veprimi. Pra intelektuali mendon, sqarohet, sqaron, vepron. Pra intelektuali del përpara të tjerëve dhe i thotë: do protestojmë për ushqimet e skaduara, të falsifikuara, të helmuara, sepse po na helmojnë fëmit. Tani,
Ka plot njerëz që e mbështesin këtë tezë dhe plot njerëz që e dinë që këto ushqimet janë për ibret. Nga e kuptojnë. Ka shumë misione investigative që dalin dhe i tregojnë aptazi. Ka shumë eksperimente të thjeshta që mund të bësh me ushqimet, që kuptohet që janë gjithandej të përapura. Çështja është kur bëhet thirrja për protest, shumë pak njerëz i përgjigjen thirrjes për protest. Dhe kjo është e frikshme. Dhe çfarë bën kjo? Kjo bën që protesta jote të zhvlerësohet. Pra ti bësh nul. Dakor? Nuk je më fazë, je nul. Çfarë ndodh kjo? Çfarë bën kjo? Kjo bën që pushteti ty mund të të godas. Pse? Se je i pambrojtur. Që do të thotë, në qoftë se ti ke një entourage, një audiencë, një grup fansash, le të themi, që janë me qindra mijëra, jo me dhjetra, po me qindra mijëra, sepse ti po mbron një tezë universale, ushqimi i prek të gjithë. Ushqimi se kam parë edhe ministra që blejnë po aty ku blej dhe unë. Ministra. Ata jetojnë në shoqëri, se kupton. Super, super të pasuruar. Do të thënë, ministra kaq të pasuruar sa dhe në deklaratën e pasurive të tyre nuk ngurojnë të thonë që kanë për shembull shtëpi me 20 dhoma, kështu nuk kanë problem fare, domethënë, sepse kaq shumë kanë sa nuk u bën përshtypja ajo që kanë më. Domethënë dhe e deklarojnë. Është bërë normale. Eksakt. Unfair is fair, thot Shakespeare, domethënë kur gjëja e pa drejt bëhet e drejt, sepse të bën nuk të hyn më në sy. Ka ndodhur ai shumë sa që të duket tjetri si milingone, kupton edhe. Dhe pse nuk flasim tani intelektualët? Sepse këtu ka një gjueti shtrigash, dhe që është një gjueti reale dhe vërtet. Ka plot njerëz që janë kërcënuar. Ka plot njerëz që protestojnë dhe procedojnë penalisht. Si Adriatic Lapaj që ke pasur në studio. Është proceduar penalisht, se ka marrë pjesë në protest, nuk ka bërë absolutisht asnjë, nuk ka shkelur asnjë ligj. Thjesht për t'i bërë presion, thjesht për ta detyruar atë që në vend që të punojë, të jetoj, të ushqej familjen, ai të ri të merret me policinë dhe ta thrasaj, nesër hajde në orën 10. Pas 5 ditësh, hajde çik në orën 11. Pas 2 javë, hajde në orën 13. Më fal, po skllavëria me këtë lloj sjellje ka ndonjë diferencë? Jo. Ja. Që do të thotë, është shumë kollaj dhe unë tregojmë shumë i kujdesshëm. Të thuash që intelektualët nuk flasin, është gjë me kollajt. Sepse është e dukshme në shoqëri. Problemi është kur je për bukën e gojës, intelektuali është në të njëjtën pozitë me qytetarin, edhe qytetari s'flet. Madje ka pasur raste ku un jam zemëruar për hallin e tjetrit më shumë se ai tjetri që ka pas hallin. Po çfarë mund ndodh në këto raste, sepse do ta them atë kur ne kemi domethënë intelektual që nuk flasin dhe intelektual që flasin. Unë jam dakord me ju, se ju thoni, okej, këta kërcenohen, po, nuk do që ju që reagoni nuk kërcenoheni. Thënë, sepse duke si kur këta tani janë të drejt dhe kërcenohen, nërko ju që dinin në protesta, edhe që dinin për një, dy, tre kauza, dhe më thënë, se kemi kauzën në armëve kimike, cila ishte një kauzë kombëtare në Shqipëri, dhe okej, arritëm të kishim shumë njerëz në protesta dhe kjo domethën bëre që politike ka qenë. Po, domethën po e politizuar. Gjithsesi kemi pasur shumë ushqim si protestë qytetare. Nëse nuk dua të diskutoj për atë. Ka domethën, çka si është puna? Politika duke pasur në dorë edhe gurin edhe arrën, duke pasur çdo pushtet dhe çdo informacion të mundshëm, sapo bëhet një protest, fillon e identifikohen personat që janë në protestë dhe fillon presioni tek ata. Kjo është reale që po them. Po. Natyrisht ka njerëz që e ka ndarë mendjen, do me thënë, do vend në shpi, do flen të qetë, ose do vend në shpi dhe do të ashoj në syfë mine vetë. Pra, babë, kjo isha këtë bëra, hiles bëra njetë. Ka të tjerë të cilët hidhen për para që të marin në një kockë. Këto, ne nuk mund të gjykojmë të gjithë lojet e pa numër të moraliteteve njërzore që janë. Por ne mund të bëjmë një gjë, të ofrojmë një model. Një model qytetarie. Qa është modeli qytetarisë? Modeli qytetarisë është ai person i cili rrezikon veten e vet, familjen e vet dhe çdo gjë tjetër për shkak të ideve të tij. Ka duhet të bëhet model. Po, ky është një parim intelektualit. Pra nëse një njeri nuk rrezikon gjithçka që ka për atë që ai mendon si kauz, më mirë të mos merret fare me atë kauz.
tu tash edhe të rish ngrot, edhe tash e të pish si pasha, edhe ti kesh gjërat në terezi, edhe të dalësh atje për të tjerët sikur s'ka kuptim. Ka kuptim tjetër gjëja që në shoqëri duhen identifikuar ata persona që janë model shoqëror. Pra ata persona të cilët ofrojnë garanci. Dhe unë në përgjithësi të gjithëve u them, mos besoni tek mua si Erion, sepse jam një qenie e gabueshme. Po. Madje unë vetë e kam qef gabime, më vdes për të gabime, e kam qef më kur. Më pëlqen të gaboj. Po. Më pëlqen t'ia fus kot, më pëlqen të shijoj jetën, të argëtohem, të aventurohem. Por kini besim te kauzat që unë ngre. Pra, mos mbështesni kurrë një individ, se shqiptari shkon e i puth dorën kryetarit të bashkisë apo jo. Është kështu? Apo ish ministrit apo tjetrit e tjetrit. Tani ç'a faj kam unë që ti shkon e puth atë dorë që të rre si dajre. Tani unë të kam në një faj në këtë mes? Unë nuk po them që hajde të puthësh dorën time se unë s'kam për ta bërë kurrë këtë me ty. Sepse nuk jam as shenjtor, as baba gjysh, pa. As një gjë e tillë. Ama, kur unë them, nuk jam dakord me çmimin e ujit që të më rritet, ti reago. Më mbështet. Mos mbështet Erionin, mbështet atë që ka shkruar Erioni. Se çmimi nuk rritet në për Erionin. Po. Edhe ç'a bën? Kur them unë, do iki në protest për ujin, nga 1000 veta që të mbështetën herën e parë, 300 veta herën e dytë. Dhe atje në protest vinë 50 veta. Dhe pasi uji, për shkak se nuk proteston njeri, vendoset 3 fish më lartë se sa ç'është, njerëzit reagojnë duke postuar faturat e ujit. Kësa i thot të reagosh si kofini pas të vjelit. Pra ndërkohë që është bërë fakt abuzivizmi, ç'a ndodh? Gati 70% e ujit nuk faturohet. Që do thot vetëm 30% e ujit faturohet. Atëherë ti mos më rrit çmimin, po meru me shiko ku është abuzimi, pra ku është ky ujë që ikën, pa rregullo këtë gjë. Dhe duke rritur 70% të arktimeve, ti s'ke nevojë të bëritë çmimin mua. Pa. Po unë që jam 30% që njerëzve që paguajnë, do të paguash edhe paguaj dy fishin edhe për ata të tjerët që s'paguajnë. Pra kjo është padrejtësi në fuqi të tretë. Padrejtësi nga institucioni, padrejtësi për zgjidhje, padrejtësi dhe nga kolegët e mi, nga miqtë e mi, nga qytetarët e mi që nuk të mbështesin. Dhe ti nuk merresh seriozisht. Pra kur tele flet, nuk të merr njëri seriozisht. Pse? Sepse çdo shqiptar merr seriozisht vetëm budallëkun. Ja, imagjino vetëm këtë gjë. Fati ynë ishte që këto ditë u fol për Mithat Frashërin. Një figurë me shumë dimensione. Edhe qytetare, edhe kulturore, edhe një intelektual. Politike, një njeri me dimensione të mëdha. Me drithijet e tij. Me drithijet e tij. Normale, po. U fol ca kohë për atë, jo në mënyrë shumë serioze, por në mënyrë sportive, megjithatë gjej mirë që u fol për të. Hiq këtë, në të gjithë këtë faqe viti, në Shqipëri është folur vetëm për këllira. Çfarë janë këllirat? Këllirat janë njerëz të cilët nuk kanë të drejtën të imponojnë shoqërisë mendjen e tyre. Por ç'a ndodh? Koçifa bëhet personazh historik në Shqipëri. Pse? Sepse kamerat shkojnë edhe i vendosen ati dhe nuk lëvizin nga vendi. Nuk lëvizin nga vendi kamerat. Babalja, do thot, ndoshta në Kosovë do pyesin orë, ç'a thot ky? Babalen e keni në Kosovë. Është problem dhe për Kosovën, ma iku që këtu krijon problem dhe për Kosovën, sepse a do e kthej, as do e kthej. Po. Dhe me dhjetra ujku cërrikut, me dhjetra personazhe të tjerë, të cilët zën kohën televizive, kohën mediatike, kohën shoqërore. Dhe në vend të diskutohet për një nga problemet që unë ngre, për një nga shqetësimet që unë ngre, për një nga shqetësimet që një kolegu im ngre, që një miku im ngre, që një intelektual i vërtet ngre. Nuk ka vend për këtë. Po u harxhua koha. U harxhua, po. Do të thënë kjo kohë që ishte në dispozicion, u harxhua për këtë. Kjo është një show, shikoj si funksionon njëri. Thot kështu, unë thot unë punoj gjithë ditën, jam shumë i zënë. Kur vinë në darkë, shikoj 5 minuta televizor dhe më zë gjumi. Ato 5 minuta që pa ai është ujku dhe çakalli. Pra, ose ndonjë show humori. U morë me ujkun, me çakallin, me morin, me insektet e tjera,
nuk u morën me intelektualin. Dhe pasaj, me kalimin e kohës, të kryet bindja që s'ka asnjë intelektual. Jo, dhe nesër me përqosh të shkosh në punë, prap. Po, problemi është, pse ti e gjen atë lajmin ku dalin prapanicat e dikujt, e gjen, pra ti ke interes dhe e gjen atë lajm. Po ti nuk e gjek e dot lajmin ku thiret një protest. Do të thënë, nuk të bie në sy, nuk të shkon mendja. Pra, qasja është e dyanshme. Kemi intelektual që kanë vështirësi të shkojnë tek publiku, kemi publik që ka shumë vështirësi që të shkojnë te intelektualët. E kemi ngelur si dy anë të një urre që është prisë në mes. Do të thënë, kanë ngelur vetëm dy anët, po mesi është prish. Hapi i parë dhe më serioz në rregullimin e urrës është hapi intelektualit. Pra intelektuali duhet të zbresë nga podiumi ku ka hipur, vetë, ose kanë hipë të tjerët, ose koha, ose dhe dia e ti, e të shkojë e ti qaset njerëzve. Pra intelektuali duhet të riformatoj gjuhën e vetë, të mbruj një qasje pozitive ndaj problemeve që kemi, që janë shumë negative, duhet që të krijoj në shoqëri edhe revolt, edhe pozitivitet, edhe shpres, edhe rrugëzgjidhje, edhe humor. Unë pëlqej intelektualin me pak humor, sepse jeta nuk është kaq tragjike sa do që të rrotullojmë neve, jeta është e bukur. Është e bukur edhe për një student që s'do t'ja di për intelektualin, apo për një djalë të ri, apo për një, po qoftë edhe një të moshuar. Po unë thot, kam jetën time. Dakor, jeta jote është e lidhur pas gjithshmërisht me jetën time. Sepse mungesa jote e reagimit dëmton interesat e mia. Në vend që unë si intelektual të jetoj në një shoqëri të paqtë, të mbrothët, të begatuar, që përparon, unë jam i detyruar që kur vjen emision të pastroj këpucët nga pluri që marr në rrugë. Dhe pluri që është në këpucë është i gjithë në mushkëritë e mia. Po këtë plurë kam kusur nga të gjithë ata që më shikojnë. Natyrisht nuk pa ankohen për plurin, pa ankohen për procesin që më çonte pluri. Sepse nuk do kishim kaq shumë plurë në rrugë, në rast se do kishim standarde ndërtimore. Në rast se do kërkonim që shteti të mos fusë në burg atë person që rregullon çatin dhe t'i japi qindra milion euro një personi që vjedh tokën shtetërore. Pra ku shteti bën ka jo 2, po 202 standarde. Pra ky është reagimi. Dhe reagimi nuk mund të jetë vetëm politik në një shoqëri. Pra, ne reagojmë kundër kryeministrit sepse jemi opozit. Dhe reagojmë kundër opozitës sepse jemi me kryeministrin. Por unë do doja që në shoqëri të kishte edhe një palë të tretë që nuk e shoh. Pra një palë që nuk bie dakord me askënd që abuzon me pushtetin. Këtë është një palë e bukur. Kjo është ajo që njerëzit nuk e shohin dhe thonë nuk ka intelektual. Me thëtë të kemi një pauzë dhe të kemi një pjesë në ditë për të folur. Në rëmishë dhe të kemi një pauzë dhe të kemi një pjesë në ditë për të folur rrisë sa i temi. Kemi ende për të folur, kështu që qëndronjë me ne. Ndërruar miqë, jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit, jemi duke folur rreth intelektualit, kush është intelektuali në vendin tonë, dhe bëm gjatë pjesës të parë një pyetje, ka intelektual vërtet në vendin tonë, dhe sigurisht që ka. Me gjitha të, do të ndalemi tek diçka tjetër në këtë pjesë të dytë. Profesor, intelektuali mundet të mbaj gjallë idealin e ti, në një shoqëri që okay, do idealin, dhe lufton për idealet. Kemi pasur epoka shumë mira në Shqipëri, ku kemi pasur intelektual të cilët kanë luftuar për në bajtur gjallë idealet e këti komi. Mirë po, në ditë e sot me duket si kur qytetarët e vendin tonë nuk kanë ndonjë respekt për idealin, ose nuk kanë ndonjë interes për idealistin. Ju duket si një njeri dalja shmode idealisti. Ndërkohë, si mund të ruaj intelektuali, ose si mund të luftoj intelektuali me idealet e ti në një vend ku duket se ideali nuk është më në modë? Pyetje bukur. Madje shumë e bukur. Si
si mund ta kesh orën dhe sakt në një qytet ku ora publike është gabim, domethënë. Po. Kemi pasur për shumë kohë orën publike gabim. Është problem shumë i madh. Intelektuali duhet besoj te ora e tij biologjike. Duhet besoj tek puna intelektuale është një punë sistematike e ngadalt dhe pa fryte. Balzaku para se të bëjë shkrimtari më i madh në botë, dështoi gati 50 herë. Nuk do dorëqen. Puna intelektualit nuk të shpërblen. Nuk është si puna e skafistit. Mjafton të bësh 3 rrugë, nxjerr lekët e skafit, lekët e burgut edhe lekët e vilës. Puna intelektualit është e mohuar. Sa shpesh shohim ne sot në shoqërinë tonë që individ me intelekt i jashtëzakonshëm nuk kanë mirënjohjen e të tjerëve. Individ me kontributet i jashtëzakonshme nuk kanë vlerësimin. Këto ditë një qytetare që nuk jeton më ka marrë çmimin mirënjohja e Tiranës. Ky çmim është një çmim i lartë, pra mirënjohja e qytetit, që në fakt është kryeqyteti, pra një qytet i madh. Për çfarë jemi mirënjohës ne? Ka mira njerëz që punojnë si milingona për ditë na pak. Dhe kjo është puna intelektualit. Unë besoj te Salmoni që ecën kundër rrymës, besoj tek ai. Edhe një kafsh përpiqet të na mësojë diçka më shumë se ç'mund t'i mësojmë dot njëri tjetrit. Po, dhe Salmoni është peshku më i shtrenjtë. Po, është peshku i shtrenjtë sepse kur arrin ta kesh, domethënë është një peshk i çmuar. Po. Nga që i lëviz trupi shumë shpesh e ka dhe mishin më të mirë. Me një fjalë intelektuali e ka vlerën goxha më të lartë. Dhe vlera intelektualit është një vlerë që ka të bëjë me përjetësin, ka të bëjë me gdhëndjen, me asaj që unë e quaj është të gdhëndësh ajrin. Që, si mund të gdhëndet ajri, kjo është kysh intelektuali. Ideali është një ajër. Në me thënë, të kesh ideali është si t'jesh njëri me, jo me këmë në tokë, njëri i qelor, njëri i ajërt, njëri që... Por unë për sëri besoj që ajri është aji që është më jedhënsi, dhe më thënë. Njëri ju mund të ri pa ujë sa doj, mund të ri pa bukë sa doj, po pa ajrë sëri do të asin sekundë. Dhe më thënë, ajri është më... Ajo që është me pa dukshmi, është me të shmuara në fakt. Dhe më thënë, edhe shumë intelektual, me gjithse antë pa dukshmë shoqëri, me gjithse kamera televizive nuk shkojnë kur pranë tyre. Pra nuk shkojnë kamera pranë ti. Për shumë, për këtë panajir, kisha për, do më thënë, vetëm gjatë kësaj faqe viti, do më thënë, kam përkthyer 6 libra dhe 8 redaktime. Me gjithse kam shumë ndjekës në Facebook, pra vëre që shumë miq të barabart me mua, ose miq të medias, ose nuk e vën kamerën aty, ku jam unë. Aty shumë qytetarë vinë aty ku jam unë, edhe shumë fëmijë erdhën edhe u knaqën. Po kamera nuk është aty, kamera bredh pas vanitetit. Kamera quan gjën më të çmuar, për shembull, që Kadareja, që është një personazh i jashtëzakonshëm, nuk dua ta asta gjykoj, asta paragjykoj. Po që si ka munguar asë njëherë një jetë në vetë kamera, do nëndi ka pas gjithmonë një jetë në vetë. Kontributit i jashtë zakonshëm edhe për Kosovën e për gjitha, do më thëmë, i pa mohushëm. Por kamera nuk mund të rivë krye këput vetëm një vënd. Kamera duhet lëvizë, sepse për teja ati ka dhe njërës tjerë. E zëmë se këta e shpjegon si kur po përfundojnë intelektualet të tu, do më thëmë, këtu ka një stop. Po kjo është me keqe, sepse rudhja e paramenduar e luleve në lëndin, i bie që vetëm do kemi vetëm trëndafila, do kemi asnjë lule tjetër. Do kemi në botë vetëm luan, dhe nuk do kemi asnjë kafsh tjetër. Po ketri çka ka ketri? Kafshë mrekullueshme. Pra, në shoqëri ka nevojë për luan, ka nevojë edhe për ketra. Pra kamera duhet lëviz, duhet të kapi të gjitha dimensionet e një shoqërie. Por kamera, duke qenë që nuk është një kamera e ditur, pra i mungon dija, shkon o te një pik, o te pa dija. Dhe në përgjithësi, shojmë në shoqërin ton, që marin vëmëndje
njerëzit që nuk e mençurojnë shoqërinë, po që e çmendin shoqërinë. Pra e bëjnë që të iki nga ky vend, pra të largohet. Pra duke hequr, nëse në një shoqëri flitet ta mëngjesit deri në darkë, për gjithë sojën e babaleve kudo që janë, na shkruajnë telenovel. Njerëzit pastaj fillojnë të kërkojnë zgjidhje individuale, jo kolektive. Zgjidhjet më të mira janë zgjidhjet kolektive, ku njerëzit bashkojnë vullnetet, ku njerëzit prihen përpara për të kuptuar. Edhe është ka plot njerëz që mund të thonë, që, po mirë, pse s'del ti ta bësh? Me idenë që krijon një parti, merr pushtetin. Nuk është qëllimi im partia apo pushteti. Më qëllimi im është qytetaria. Më qëllimi im është dia. Pra unë kam dalë në këtë jetë të marr atë që ju mendoni se duhet marr. Dhe të gjithë mendojnë që çfarë do marrësh, bilesisht është shumë interesante kur fitoi Partia Socialiste zgjedhjet. Për shkak të opozitës që kanë bërë në kohën e Berishës, një opozitë qytetare, kuptohet, unë bëj opozitë politike se s'është interesi. Shumë njerëz më thoshin, çfarë do marrësh ndonjë gjë? Edhe më bënte përshtypje si pyetje, shumë edhe. Duke sigur ka pas interes protesta, domethënë. Përgjigja ime ishte nuk kam mbjell gjë që të korr. Në politikë. Po. Domethënë unë kam marr atë që dua. Kam marr kënaqësinë e të jetuarit mbi disa parime që i vendos unë. Dhe nuk mi vendos një tjetër. Se do ai kështu. Pra është edukosh një model në një qytetari. Ata një qytetar që proteston dhe nuk është se proteston për të kërkuar një post politik. Kjo Shqipëri nuk ka nevojë për politikan të rinj, as për politika të reja, as për kjo nevojë Shqipëri ka nevojë për qytetar me qet madhe, pra për njerëz të cilët të dinë të flasin, ta thon fjalën e dur në kohën e dur, të gjejnë mënyrën për ta thënë fjalën, të gjejnë mënyrën për ta thënë veprën, pra të përpiqen për tej të voglës për të madhen. Do thuash a ka aska? Po tani unë njoh me dhjetra, fakti që unë njoh, fakti që unë pranoj inteligjencën e të tjerëve, që është një fakt bazik. Shumica shqiptare nuk e pranojnë inteligjencën e tjetrit. Sa herë më ti thua diçka, të ngrihet ai tjetri të ofendon në rrobat e shtëpisë, edhe të hedh poshtë çdo gjë që ti mendon, a thua se këtu jemi në garë kush ulurin më shumë, apo kush pështyn më shumë, janë gara të tjera ato, nuk në kombe të tjera ka gara me pështym, bëjnë. Nuk është kjo gara jon. Gara jon është të përpiqemi të flasim troç, të themi të drejtën, të themi të vërtetën, të përpiqemi të jemi koherent, të përpiqemi të mos spërdridhemi, por është jashtëzakonisht e vështirë. Jashtëzakonisht e vështirë në një shoqëri e cila e gjitha voton për më të shëmtuarën, dhe jo për më të bukurën. Profesor, një diçka të fundit, shoqëria jonë duket sikur është orientuar drejt interesit. Pra, ajo që ju thot e tregon këtë. Nëse një intelektual del dhe proteston, nëse është kundër qeverisë, do ta quajnë është krah i një partie opozitare. Nëse është kundër opozitës, do ta quajnë një krah me qeverinë. Në fakt, intelektual kundër opozitës nuk është se ka shumë. Me i tha të, a mundet të themi sepse në shoqërinë tonë ideali transformohet kur hynë interesin mes tek intelektualet flasim gjithmonë. Dhe nga eksperienca juaj do doja të më përmblidhni si transformohet ideali kur fillon interesi, sepse interesi i pëlqen çdo kujt, domethënë. Me thënë të vërtetën, për mua interesi është interesant. Në nuk e quaj interesin si jo legjitim. Për kundrazi, e quaj shumë legjitim, e quaj të drejtë. Të kesh interes është gjë pozitive. Unë shpesher, duke qeni detyruar të bashkëpunoj, si thuash, me shumë njerëz, të cilët vetëm për shkak të kahut angazhohen publikisht, kam thënë që duhet themi faleminderit edhe për këtë, do më për shkak se ka një mos angazhim total. Dhe kur del ndonjë që të paktën mbron interesin e tij, punën e tij, domethënë, nuk dua ta gjykoj për keq, se jam shumë Pietri, po përpiqem që të si thua, të konvergoj, pra të gjej atë që quhet sinergji, të bashkoj energjitë të tjerëve. Sepse është pak e vështirë që të përjashtosh interesin e shoqëria. Fundit, secili ka interesin e vet. Domethënë, edhe interesi i cili është. Domethënë, ideali dhe interesi. Po, tani. Po,
Po është domethënë është ushtrim i rënd të kërkosh. Nuk po flasim për interesin atë që është në interesin mirë domethënë. Të kuptoj, po që... është ushtrim shumë i rënd psiqik që ti kërkosh të tjerëve shenjtëri. Është shumë, jo shenjtëri, është e pamundur. Vetë Zoti na mëson thotë mos shiko çimën të syrit tjetrit, shiko trarin të syrit tënd. Ne gjithë jemi qenie të gabueshme, gjithë jemi qenie që të mëkatueshme, të gjithë jemi qenie në fund fundit kur ti ngrihesh dhe shan dikë dhe thua që shiko se ky drejtor s'po punon, ti po prek një interes në fundit. Mua disa herë më kanë marrë në telefon edhe disa drejtues të disa institucioneve që thonë, "Çka ke me mua?" jam çuditur me këtë pyetje. Sepse më ka ardhur edhe si kështu, po nëse pastaj kam gjykuar dhe kam thënë që në përgjithësi shoqëria shqiptare funksionon me gjobvënie. Gjobvënie na politika, gjobvënie na institucionet, gjobvënie na gjyqtarët, gjobvënie na kriminalët, gjobvënie na shoqëria civile, gjobvënie na media në përgjithësi, domethënë kështu funksionon dhe unë e kuptoj që këtu është një katraur gigantesk. Ç'a mund të bëj? Ndoshta këtë botë se ndryshoj dot, të paktën të mos ndryshoj vet. Edhe unë vet ndjej lodhje, ndjej shenja lodhje, kam arritur në momente që thonë, nuk kam më dëshirë të flas. Dhe të betohem, nëse ti nuk do ngulmoje disa herë, nuk do kisha ardhur në këtë emision. Se këto gjëra që po them tani kam paktën 20 vjet që i them. I shkruaj, i protestoj, i them haptazi. Njerëzit nuk kanë pas, si thua, dëshirë me dëgjuar fjalën time. Kur kam folur i pari kam thënë që shikoj ndjenja ikje sot është shumë e madhe, që në 2015-ën. Sot po dalin statistikat. Tani unë një gjë që nuk kam nevojë për statistikat e këtyre për ta kuptuar një situatë shoqërore, sepse unë shoqërinë shikoj. Unë për ta e kam korrigjuar shikimin që ta kem zero, që të kuptoj çdo gjë që ndodh në shoqëri. Ka plot të tjerë që shikojnë vetëm hundën e vet, dhe ti e the vet, që ka plot njerëz që ndjekin interesin. Por nuk mund ta përjashtoj interesin e tjetrit, domethënë nuk mund të them që shiko, ti nuk je intelektual i pastër, po kush është i pastër? Shoqëri. Kështu që të përpiqemi që të jemi pak dashamirës, në kuptimin që ti themi faleminderit atij personit që harxhon kohë nga koha e tij, harxhon jetë nga jeta e tij, vihet përballë pushtetit që është një fuqi shumë e madhe për të thënë një fjalë që si çdo ta shpreha që është e rrezikshme të mendosh diçka që të kundërt na qeveria, do të shumë e rrezikshme. Dhe është realisht e rrezikshme. Kështu që nuk dua pastërti absolute, është e pamundur ta gjesh të pastërti absolute. Ti kthehemi shembujve fetar, në një moment caktuar njerëzit donin të vrisnin një grua me gur. Kalon Jezusi aty dhe thot, ai që është pa mëkat, të hedhi gurin e parë dhe ikën të gjithë. Domethënë, askush nuk mund ta mendoj veten që është kaq i pastër sa mund të, si thua, mund të përcaktoj dimensionet shoqërore. Është shumë e vështirë ta bësh këtë gjë. Në fund fundit dimensionet shoqërore përcaktojnë ai majorancë. Po. Dhe nuk ka rëndësi çfarë mendoj unë, rëndësi ka çfarë mendon shumica e njerëzve, ata më detyrojnë mua me zgjedhjet e tyre të bëj siç duan ata. Pra unë vuaj atë qeveri që votojnë ata. Unë do doja të votoja diçka tjetër, ose të jepja një drejtim tjetër, po zhurmat që bëjnë poshtë pallatit unë i vuaj sepse kështu e kanë menduar ca njerëz. Kështu që në shoqëri kemi një mas vuajtje të pranuar, kemi një mas idealizmi të sfumuar dhe kemi një mas modeli që mund të ofrohet për aq sa është e mundur. Pra nuk intelektualet, mund të themi si përfundim, domethënë, duke ju falendëruar dhe ju që ju bët pjesë e emisionit tim. Ja, ishte imja... Intelektualet, mund të themi, janë gurë të shmurë, edhe në qofë se ndodhen në minirë, edhe në qofë se ndodhen të mbuluar me plurë që mund t'ja edhe dikush apo dikush tjetër, sigurisht ata kanë po të njëtat vlera. Dhe mendoj se intelektualet në Shqipëri ka një mision shumë erë më të madhë se sa ata intelektualet tjerë në dhe ndryshme të botës e cilët digjohen dhe sigurisht mundet të ndryshojnë dhe drejtimin e se si ndryshon shtetit, domethënë. I thatë unë ju falenderoj që ishit me mua. Kënaqësia ishte imja dhe dashamirësia ime është për gjithë shikuesit në Kosovë në përgjithësi, sepse me ata kjo është era e parë që përballem, megjithëse përmes videove të mia ata njihen, se qarkullojnë shumë video në internet mia, por ishte një ndoshta tonaliteti im është pak kështu, po u përpoqja të isha në një linjë me emisionin tuaj që është një emision shumë serios, shumë i qetë, pa shpërthime, sepse gjërat mund t'i thuash në shumë mënyra. Në shumë mënyra, po. Të falenderoj. Edhe unë jo. Të nderuar miq, ky ishte emisioni ynë për ditën e sotme, pa ta kënaqësinë që kisha ftuar në studio
një shtetar të lirë, si që është profesori Erion Kristo. Shpresoj të takohemi javës tjetër me një tjetër ftuar, me një tjetër temë të bukur për diskutuar. Deri atëherë, uroj të kaloni sa më bukur.